Dialeqik. Qysh është kjo ty të kanona dialeqik? E ka, ja qik, ja djale ka. Është edhe djal, edhe qik, sepse këtu ka edhe vajza, edhe djem diaspor, dhe janë raca ma e bukur në botë, për menimin tam. Kështu që i falenderojmë dhe nana tona, që na kanë eduku dhe s'na kanë lonë me u asimilu absolutisht, në asnjë mënyrë. Falenderit edhe ty. Sa i përkita saj që i theu, ne pajtona plotësisht, po ta këshirim tash kanë nga çfarë është. Unë e këmë dëgju dhe mu më ka pëlqyer shumë, po dëshuroj me këshirë dhe për shtypjen e dëgjuesve tanë dhe shikuesve tanë. Ta dëgjojmë, pra. Sukcese në karrierën muzikore.